Zonja dhe zotrinj, jemi së bashku në ekranin e servisit publik. Për fund të kësaj sezone kemi vendosur të realizojmë një intervistë pak më ndryshe, ku theks të veçantë do t'i kushtojmë gruas, femnës shqiptare në politikë dhe padyshim kur diskutojmë për këtë, kemi të ftuar këtjetër përveç zonjës Gjulimsere Kasapi, deputetja e LSD-mës, antare e disa komisioneve kuvendore, kryetare e klubit të grave të deputetëve dhe themeluese e shumë organizatave joqeveritare. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesat në TVM2. Faleminderit për ftesën. Profesoresh për mbi 2 dekade në Fakultetin Pedagogjik në Shkup dhe po aq vite në një farë mënyrë gjithmonë aktive në politikë. Në gjak familjarisht e keni diplomacinë, por kush është në fakt Gjulimsere Kasapi jashtë këtyre pikave që përmenda? Është shumë vështirë të flasësh për veten tënde. Dhe në këtë rast pyetjes juaj do t'i përgjigjesh shkurt, duke thënë se jam një grua e rëndomtë, si kur të shumë shoqet të mija, që kam patur fatin të gjendem shpesh në shumë aktivitete, shpesh dhe t'ju theq ato, idet të cilat ishin interesante, gjithmonë mbështeteshin nga shoqet e mija, nga miqet e mi, nga familia, kështu që kam gjetur dhe përkrahje për të arritur rezultatet që sot të isha këtu, duke ecur një rrugë jashtëzakonisht të vështirë, si femër shqiptare, do të kisha thënë edhe në Tetov, në një mjedis patriarkal me premisa shumë tradicionale, të them, dhe që të thesh bariera, që të jesh pak më ndryshe nga femrat e tjera, është vërtet vështirë. A do thotë kjo se tani zonja Gjulimsere Kasapi realizon ëndrrën e saj? Po, si që biseduam në një biset jo formale me juve, njëriu cakton, vendos një objektiv atje larkë dikund, dhe këti objektivi i shkon ecë drejt këti objektivi, dhe këto janë dy momente të cilat unë desha t'i theksoj. E para ishte që gjithmonë më kanë interesuar problemet gjinore, barazia gjinore. Barazia midis burit dhe gruas, meshkujt dhe femrat. Atëherë shpesh e pyesja në nëntime të ndjerë sot. Thojsha pse nuk jam unë djalë pa ta lexuar librin si kur t'isha djalë, kam qenë e re. Dhe mendoja se për të qenë mashkull është shumë më lehtë se sa ti jesh femër. Sot kam ndryshuar dhe nuk mendoj ashtu. Jam shumë e lumtur që jam femër. Për arsye se femra e udhëheq botën. Unë kështu mendoj, por mendojnë edhe njerëz shumë më të mençëm se unë. Për arsye se femra është shtylla e familjes dhe në atë moment që femra do të udhëheq me shtetin, sigurisht se shteti ynë, Maqedonia e Veriut, do të jetë si Suedia ose si një shtet tjetër shumë i zhvilluar demokratik. Zonja Kasapi përmenda se gjatë karrierës tuaj asnjëherë nuk keni ndëjtur indiferente ndaj zhvillimeve politike. Pra, hapat e para politike, nëse nuk gaboj, filloni me themelimin e Partisë për Prosperitet Demokratik në vitet 90 si antare dhe kumbare e kësaj partie. Mandej në PDSH në krye me të ndjerin Arber Gjaferin dhe aktualisht jeni deputete e parë shqiptare në Partinë Maqedone, LSDM. A është e vërtetë se në shtëpinë tuaj është themeluar PPD-n? Shumë e vërtetë. Bile ka qenë fundi i vitit 1989, kur në shtëpinë time u mblodhën disa burra dhe gra, miq, shok, shoqe, dhe ideja jonë ishte që të formonim një parti politike demokratike, shqiptare. Dhe kjo ndodhi pikrisht nisma, e ides ishte tek neve në shtëpinë tonë. Dhe jo rastësisht jam dhe kumbare Partisë për Prosperitet Demokratik. Bashkë me një të tjerët, të cilët gjithashtu ishin akoma më patriot se unë dhe deshin të jenë dhe më demokrat, do të kisha thënë, dhe kjo ndihmoi që të funksiononte dhe të themelohështë më vonë në prill të vitit 1990 të formohështë Partia për Prosperitet Demokratik. Nuk mundem pa ju pyetur pse u transferuat në Partitë Maqedona dhe braktiset Partitë Shqiptare? Po kjo pun ka një histori të vogël. Do të kisha thënë shkurt, po, për arsye se nuk dua të harxhej kohën. Me të kaluarën,
e kaluara do të shkruhet dhe jam duke shkruetur, por dua që të sot me në të diskutojmë më shumë, në interes të qytetarve, në interes të të rinjve, të atyre që të shirojnë të ndëgjojnë që ka ndodhë sot me politikën aktuale. Por çfarë ndodhi atëherë? Atëherë ndodhi kjo, dhe me thanë, edhe pse ishim jashtë zakonisht të interesuar që të kontribonim atëherë për të demokratizuar sistemi, për të kaluar nga një sistem monist në një sistem demokratik, dhe kjo ndodhi me partinë e parë, si kurse që ishin dhe dy partit të tjera, Macedone, VMRO dhe PMN dhe Partia Social-Demokrate e Macedonisë, dhe mirë po sot nuk është kjo parti të, ku unë isha kumbar. Pse nuk është? Pse nuk e parashtroni pyetjen? Pse nuk është? Përse nuk është? Unë mendoj se gabime ka patur të jashtëzakonshme, sidomos në politikat kadrovike. Për arsye se politikën e kanë shikuar njerëzit si një fusha, si një fush ose si një profesion, nga do bëheshin të pasur, për arsye se ishin shumë të varfër. Këto njerëz të cilët e udhëheqën, ishin shumë të varfër. Në një kohë kur ne ishim më të pasur se ato. Dhe kjo, dhe më intelektual, do të kisha thënë, për arsye se patëm mbaruar dhe shkolla, fakultete, për shembull ndjeri bashorti im njëjtë 7 gjuhë dhe ishte i papun, ndërsa unë doktorova dhe afër 3 vjet prita për një punë, isha femre e parë shqiptare në shkencat e pedagogjisë, pas gëzime starovës, e cila ishte juristja parë, doktore shkencave shqiptare. A do thot kjo se thjesht tani u gjetët më komode në LSDM? Nuk flitet tu për komoditet. Komoditet asnjëherë nuk duhet të ketë politikani. Unë e konsideroj përgjegjësi, nuk e konsideroj komoditet. Vetë fakti që jam një nga më të disiplinuarat, më e rregullta, sikur se në punën e komisioneve, ashtu edhe në punën e parlamentit, kuvendit, në më thënë dhe përgjegjësia ime që më intereson çdo gjë, aty ku unë mund të jap kontributin tim më së miri, dhe mundohem që të jem sa më sakt, sa më korekte, dhe sa më e përmbajtur atje ku duhet jem e përmbajtur. Për arsye se nuk është lehtë të jesh dhe të thesh, të bësh një hap kaq të guximshëm, si kurse këtë që e bëra unë. Jo që unë isha pa knaqur, jo që mua nuk mëftuan partijet shqiptare, por mua kjo s'më ka interesuar. Unë kam dhënë kontributin tim, dhe sot lirisht mund të apërashtroj të gjithë liderve shqiptarë, të cilët deri më sot janë, kanë qenë dhe janë. Qarë më mungon të mu që të zgjidhash e deputete, ose të isha në një post tjetër, për pos kjo do kishte një dobi pak më të madhe, dhe do isha një femër, do shta edhe e sukseshme. Më tregoni, ishte dëshira juar apo juftuan në LSDM? Ja, në përmjet Muhammed Zekirit, kolegu tim të nderuar, unë pranova ftesën nga kryetari Zoran Zaev, sot kryeministër, të cilin jash mase respektoj, dhe që unë të isha në listën e partisë, ose të them lidhje social-demokrate të Macedonisë, dhe unë pas 24 orëve, pasi mu bëftesa, unë vendosa, pasi e lexova programin politik, sidomos dhe disa koncepte tjera, po sidomos koncepti qytetar ishte ai që më tërhoqi më shumëti, për arsye se në idetë mia ka qenë gjithmonë koncepti qytetar dhe barazia mes qytetarve, ashtu siç e preferoi dhe e prezentoi dhe afirmoi konceptin zoti kryeministër. Sa vështirë është të jesh deputete shqiptare në një parti maqedonase? Nuk është vështirë, për mua nuk është vështirë, në asnjë mënyrë nuk është vështirë, për arsye se derisa partitë shqiptare injoronin vazhdimisht në format më elegante prezencën time, ndihmesën time, kontributin tim, atëherë pse unë të mos e pranoja një ofertë e cila mu bë dhe ka qenë, do me thanë, edhe ka qenë piksionimi im, objektivi. A i kanë rapi shmani që tash që nuk ja. Nuk i kanë ftuar për shembull partisë? Nuk e di, do t'i pyetni ato. Por sipas miqve të mi, se un kam shumë miq në të gjitha partitë, dhe më thonë që ke bërë shumë mirë, pasi ne nuk ishim të zotët,
të të ofronim afrënesh. Ku u gjendë Gjylimsere Kasapi më e sukseshme në realizimin e politikave për çështjen shqiptare, tek partitë Macedone apo tek ato shqiptare? Po, është shumë e vërtet se unë si profesore, si pedagoge universitare, në një fakultet ku dominante gjinia femërore si studente, dhe unë kam gjetur vendin, kam gjetur profesionin tim dhe jam realizuar si pedagoge. Koha si politikane, si deputete, është shumë e shkurt për të thënë se u gjenda unë bëra këtë ose bëra atë. Për pos ndihmesave që unë i baj në punësimin e disa të rive të cilët janë me gjendje shumë të rëndë sociale, në botë kuptimet e mija në realizimin e konceptit qytetar, i cili vazhdon që të ndërtohet, akoma më fuqishëm, nga ana e partisë të cilës i takoj, dhe besoj se edhe këtu jam duke bërë një punë të mirë, e cila ndoshta nuk është e mjaftueshme, por mundohem me mish, me shpirt, me zemër, që unë ta gjej veten edhe këtu ku jam, dhe shpresoj se kam arritur të socializohem, të integrohem në grupin e lidhje socialdemokrate ose të shumicës parlamentare, të cilën e respektoj dhe për të cilën kontribuoj. Format se si unë i zgjedhi për të kontribuar, do shte janë pak më të heshtura. Nuk janë shumë të zhurmshme. Por, unë mendoj se kështu duhet të veproj, unë në momentin e caktuar. Dhe funksioni cili mu dha sot në klubin e grave, deputete, më duket një satisfakcion. Jashtëzakonisht i bukur, i mirë dhe i dëshiruar. Pasi unë, si që thash, gjithmonë kam pas ambicje që të realizoj gjinit, barazin gjinore, të mundohem të shoh se cilat janë faktorët që e pengojnë barazin gjinore, dhe këtu e gjeta qelsin, ishte arsimim i femrës, shqiptare sidomos, në përgjithsi, por në veçanti i femrës shqiptare, dhe prandaj jam përcaktuar në temën time të doktoraturës, që kam doktoruar para 24 viteve në Tiranë, arsimimin e femrës shqiptare në Maqedoni në vitet 1925 deri në vitin 90. Ndodhemi te klubi i grave të deputetëve. Çfarë aktivitete po përgatiten këtu? Këtu ne kemi, edhe pse është grupi jo formal, por si klub i deputetëve mundohemi të nxisim ndryshime të ligjeve ku do të jetë komponenta gjinore si pjesë përbërëse e ligjeve. Ja, për shembull tani do të mundohemi që me buxhetin i cili do të jetë në rebalansin e buxhetit, do të mundohemi që të sigurojmë një shumë për klubin e grave, të ndryshojmë ca ligje të cilave ju mungon komponenta gjinore dhe është shumë e rëndësishme. Akoma dominon gjinia maskullore në politikë dhe akoma ato e konsiderojnë si fushë të tyre speciale, specifike dhe se vetëm ata mund të bëjnë. Sa vështirë është të ish grua në politikën e dominuar nga meshkujt? Po, vështirë është aqë sa ti je e guximshme. Në qoftë se nuk mungon guximi të femra, mendoj se gjithmonë do t'i kalojmë problemet gjinore. Sot në Parlamentin e Republikës e Maqedonisë të Veriut, në kuvend, nga 120 deputet, 28 jemi femra. Dhe jo vetëm që kemi përmbushur ligjin me 20%, por edhe kemi të i kaluar. Këtu jemi, dhe unë dua dhe diçka të flasë, të tregoj se jam themeluse e lobit të grave të Maqedonisë dhe kemi bërë një luftë të veçantë për të miratuar këtu në kuvend 30% ligjor, kuotën, e cila nga shumë meshkuj edhe na kritikohet, nga shumica edhe kritikohet, por unë konsideroj se të mos ishin kvotat nuk do të ishim as 28 krasot në parlament. Ato na kanë ndihmuar. Pastaj, me iniciativën e sekretares generale, e cila atëherë asaj kohë ishte deputete, u
shtua kjo përqindje dhe është 20% sot dhe ne jemi në iniciativë sipër bashkë me Komisionin për barazitë e gjinive me zonja Rangelova dhe me të tjera jemi nënshkruar, kemi mbledhur mbi 90 nënshkrime që të jemi 50% të grave të gjende në listat e deputeteve dhe në pushtetin lokal dhe 30% të jemi në pushtetin ekzekutiv. Nuk është se nuk keni arritje? Kemi arritje, gjithsesi kemi arritje dhe jemi në vendin e 6 në shtetet e Europës, si lidere, do të them, në të radhitura në një me shtetet shumë të zhvilluara. A ka ndryshuar Gjylimsire Kasapi që prej kur është bërë deputete? Pyetni të tjerët, unë gjithmonë jam e kapshme, gjithmonë ata që dëshirojnë të më ndëgjojnë, nuk ka asnjë arsye për pos kur gjendem në seanca, në mbledhje, ku nuk mund të përgjigjem, por më vonë ju përgjigjem gjithsesi, dhe mundohem që të plotësoj ndonjë kërkesë të tyre, zakonisht këto kërkesa janë për probleme sociale, të njësi, sidomos nga njësia e 6, nga Viun si deputete, nga Tetova, Gostivari, Mavrova, Dibra e tjerë, dhe nga Kumanova, sidomos, nga njësia e 2, ku ka shumë shqiptarë dhe shumë janë në gjendje të rëndë të varfërisë. Do me thënë shkallë shumë e varë, shumë e ullët e gjendjes të tyre sociale. Ku keni qenë vetvetja? Ose qëfar ju shijon të më shumë, deputetja ose punës si profesore? Po nuk mund të krasohat. Në qoftë se i pyesim Amerikanë, do të thoshin pas punës së Zotit është puna e profesorit universitar. Kurse, unë mendoj se edhe këtu nuk është keqë, unë e gjitha veten, pasi nuk kam nevoj të piqetësus, kur bëj një të mirë, dhe këtu e kam më letë, e kam hapsiren më afer dhe më të gjërë për të ndihmuar të varfërit, për të ndihmuar qytetarët, aty ku mundem, aty ku mundem. Dhe këtu gjejmë mbështetje shpesher nga funksionarët e lartë të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, të cilët më mbështesin fuqimisht në kërkesat e mia, natyrisht se edhe ata kanë interes që koncepti qytetar të realizohet së paku me punësimin e shqiptarve në numër sa më të madh, të atyre të cilët kanë kryer, mbaruar fakultete, magjistratura dhe shkallët e tjera të shkollimit dhe janë të papunë. Rinia po ik, mua më shqetson ky fakt dhe zakonisht mundohem të bëj të pamundurën shpesherë. Ja, për shembull, 2-3 djem dhe një vajzë i kam ndaluar të mos ikshin, i punsova dhe sot jam shumë e lumtur që ato janë në familjet e tyre. Kënaqësia më e madhe e prindit është që fëmijën ta ketë afër vetes. Edhe pse kjo pak është egoizëm, do të kisha thënë një farë egoizmi i theksuar. Mirë po, përsëri e ka kuptimin e vet dhe peshën e vet. Që të jesh afër familjes dhe të jesh në shtëpinë tënde nuk është një lloj sikur se të shkosh larg në shtete tjera ku nuk ke askend, ku duhet të gjendesh me gjuhën, me vendbanimin dhe me shumë kushte të tjera të cilat këtu i ketë rregulluara për arsye se ti kanë rregulluar prindërit paraprakisht. Si e shpjegoni faktin se me shumë vështërsi dhe me vonesë grua shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut u inkuadrua si deputete ku ka dominuar politikanja nga Tetova? Po tani, në fillimisht ishte shumë e pakapshme kjo si ide, dhe si një hap të cilin unë e bëra. Por unë as pak nuk jam marrë me këtë çështje. Unë vetëm jam marrë me familjen time, të cilët më mbështetën fuqimisht, sidomos djalimi madh, Albini, vajza Jehona, Shpati, i cili sakrifikoi shumë koncerte për të qenë afër meje në fushatën e parë dhe në tjetërën pastaj në zgjedhjet lokale, por sidomos gjatë zgjedhjeve parlamentare, kur mua më duheshte një mbështetje e afërt, do të kisha thënë jo e largët. Se si e kuptuan të tjerët, rrethi, mjedisi, e kështu me radhë, unë do të kisha thënë se unë kam bërë një veprim i cili është i drejt për drejt politik. Unë kam punë drejt për së drejti me Niko Qirin. Kështu që nuk shkoj në përmjet dikuj tjetër për ta arritur deri tek funksionari me i lartë i cili më duhet. Unë sot jam mikesha e tyre, më nderojnë, më respektojnë dhe kaqë. Nuk kam qka të kërkoj më tepër.
Nuk u futa në politik për të bërë pasur, për arsye se kam qenë pasur. Aq sa është dashur. Nuk më duhet më shumë. Në qoftë se jo rastësisht në shtetet e zhvilluara nuk lejohet mandati i tretë. Bile dhe i dyti, për arsye se fillon dhe ndryshon veten. Të ndryshojnë rrethanat, të ndryshojnë të them proceset të cilat ndodhin afër teje edhe në mjedisin ku ti gjendesh. Ndër thikset më të veçanta në veprimtarinë tuaj politike gjithmonë ka dominuar barazia gjinore. A le ende për të dëshiruar kjo sferë? Unë mendoj se kemi ende punë, për arsye se nuk është kompatibile numri i deputeteve siç e thash, 48 nga 120 deputet në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe në ekzekutiv ku kemi më pak femra. Drejtoresha në kompanitë të them publike, ministre kemi shumë pak, dhe me thëmë 15%, dhe kemi shumë punë për të bërë, po këtu, pa tjetër, mos haroj të theksoj, se kemi një mbështetje si klub i deputeteve, një mbështetje të jashtëzakonshme nga bashkësia ndërkombëtare, edhe asistenten të cilën e kam Jovanën, e kam të paguar nga bashkësia ndërkombëtare, nga NDI, që do t'i përshëndes në këtë rast, ose BN, You in Women dhe shumë organizatat të tjera të cilat gjithmonë gjenden afër nesh për të realizuar aktivitete nga më të ndryshme, të cilat janë në favor të barazisë gjinore dhe të rrumbullaksimit të them të gjithë këti procesi i cili ndodh në Republikën tonë. Çfarë duhet bërë për të përforcuar rolin e gruas në politikë bërje? Në radhë të parë, mendoj se duhet të përforcojmë gruan ekonomikisht, kur ajo do tjetë e punësuar, do tjetë e pavarur. Do tjetë e pavarur. Dhe, natyrisht, se do tjetë dhe më e fuqishme. Kur do tjetë më e fuqishme, do tjetë më e guximshme për të kyçur. Edhe në politik, edhe në ekzekutiv, edhe në parlament, edhe në të gjitha postet dhe funksionet, të cilat deri para pak vite që kanë mbajtur vetëm gjinia mashkullore. A nuk ju shty për një moment të pendohoni të jeni deputete, sidomos kur ju ishit të detyruar të bëni kërcimin nga galeria në sallë, kur kuvendi përballej me momentin më të vështirë në historinë e tij? Çfarë tha, çfarë ju shkoi ndër mend atëherë? Ja, nuk jam pendu asnjëherë. Përkundrazi, ndihesha krenare që unë do të siguroja demokracinë e mirëfill të vërtet, do të amposhtim një regjim i cili ishte i ashpër me veprimet të cilat i bënte, dhe u gjenda në balkonin lartë me disa shoqe dhe me disa deputet të tjerë. Ata u futën në kabinën ku ishte për përkthime dhe nuk ishte vend për mua, por ishte shumë me rëndësi që të futeshin të gjithë ato që ishin më të rinj se unë. Dhe unë aty u gjenda si në mbrojtje të tyre dhe isha absolutisht, nuk u frikova, nuk desha të bëj asnjë veprim, as të ik, as të lëviz, as të kërcej nga balkoni, por qëndrova aty duke parë se çka ndodh dhe duke u habitur si mundet në tempullin e demokracisë të ndodh diçka aq e shëmtuar, aq e ashpër, aq e jo njerëzore, një skenari paparë, do të kisha thënë, dhe nga i cili me nzi shpëtuam. Për në fund, a ju mungon gazetaria me qënë se për 11 vite me radhë keni punuar si gazetare? Po, do t'ju them se kam punu si gazetare dhe ishte pak nga ato mentalitetit e tovar, jo fort i pranuar, por unë arrita që të punoj dhe të mbijetoj 11 vjet, të jem në postin e redaktores pa titull, për arsye se si shqiptare ishte pa mundur të më jepesh të titulli, kurse unë punën e bëja të një redaktores në gjuhën shqipe, kam përkthyer materiale nga gjuha maqedone, turqishte, dhe shpesh edhe nga gjuhë të tjera, ato që i njihja, gjuhët që fliteshin në ish Jugoslavi. Dhe fati im ka qenë interesant që unë fillimisht kam punuar gjithmonë në institucione ku kemi punuar në tre gjuhë. Si mësuese, kam punu në shkollën Liria. Aty punoashte në tre gjuhë. Maqedonisht, Shqip dhe Turqisht. Në qendrën për informim dhe botime, veprimtari botuse, pologun e Tetov, kam punuashte në tre gjuhë. Në maqedonisht, Shqip dhe Turqisht.
Kështu që edhe gazeta Pologu, ku unë isha më tepër angazhuar, kishte tre faqe dhe kam punuar me dëshirën më të madhe, por më ka bërë mirë kjo. Sikur se si dhe në përsosshmërinë e gjuhës, ashtu edhe në të mësuarit atë gjërave të cilat unë nuk i dija më parë. Dhe kjo, gazetaria më ka ndihmuar shumë në studimet postdiplomike, kur mentorja ime i lexoi faqet e para të shkruara të punimit tim, që kisha filluar ta shkruaj pjesën e parë të doktoraturës, shkalla e magjistraturës. Sa ju ka ndihmuar eksperienca gazetareske, të themi, për të hapëruar në politikë? Më ka ndihmuar shumë. Edhe në politikë? Edhe në politikë. Më ka ndihmuar për arsye se unë di shkruaj bukur, nuk bëj gabime në këto gjuhë të cilat i njoh, i flas bukur dhe kam kujdes gjithmonë mos bëj gabime gjuhësore. E konsideroj gjithashtu gjuhën amnore një nga faktorët kryesor për të përparuar një individ. Për arsye se shoqëria përbohet nga individet, dhe individi është faktori kryesor që përbën shoqërinë. Dhe jo e kundërta. Atëherë, në qoftë se çdo individ i din kompetencat e veta, i njeh aftësitë e veta, e din se çka mund të bëj dhe i bën mirë në mënyrë kualitative, atëherë sigurisht që sukseset nuk do të mungojnë në asnjë mënyrë. Dhe kjo më ka ndihmuar gjithkund. Në Shqipëri, ju me siguri e dini se keni jetu atje, sa e flasim bukur gjuhën shqipe. Dhe në provimin e parë, të cilin unë ju nështrova provimit të parë në shkallën e postdiplomike, profesorët ngelën të mahnitur nga të folurit e gjuhës shqipe. Dhe pyetja e parë ka qenë nga e mësove, thash nga gazetaria, duke mbajtur afër vetes gjithmonë fjalorët në gjuhën në të cilën kam shkruajtur. Dhe kjo më ka ndihmuar, pa tjetër. Dhe çdo punë, çdo profesion të ndihmon. Shpresoj se edhe politika më ka ndihmuar. Gjithmonë kam ndëgjuar njerëzit të cilët janë më të menqërëm se unë, më të menqërë nga unë. Kam qenë në shoqëri me njerëzit të cilët kanë qenë me tituj, sidomos në Shqipëri, në Tiranë. Në Beograd gjithashtu kam pas njerëz me cilët kam kontaktuar, kam shku pas literaturës, në Zagreb njoh njerëz, në Ljubljanë, gjithashtu kam miq. Dhe gjithandej në Kosovë, në Prishtinë, ku kam kry fakultetin filosofik dega e pedagogjisë, dhe gjithmonë kam mësuar diçka të re, por edhe sot mësoj. Njeriu mëson derisa është i gjallë. Si ish redaktore dhe gazetare, vlerësimi juaj për këtë bisedë që realizojmë tani? Po, mendoj se keni konceptuar një pyetje shumë të mira, pak dhe provokative, të cilat më pëlqejnë. Nuk desha që tjetë biseda jonë monotone, dhe gjithmonë kam qenë që gazetari të provokoj folsin, ose atë të cilin e interviston. Për ndryshe nuk do t'jemi interesant, as unë, as juve për shiquesit. Unë ka që pytje pata për këtë intervist, nëse keni diçka për të shtuare që nuk ju kam pytur, urdhroni. Po, ndoshta edhe ka shumë të flitet, por unë do them se njeriun e bën puna, e ka bërë puna, e ka formuar, dhe sot unë vetëm do të kisha thënë të rinjve të punojnë, mos të mbështeten në të tjerët, gjithmonë në forcat e tyre, në forcat e veta njeriu duhet të mbështetet për të arritur dhe për të qenë i sigurt në punët të cilat i bën. Përndryshe, në qoftë se presim nga të tjerët, besoni se asnjëherë nuk do të arrijmë suksesin e dëshiruar. Dhe unë, gjithë kjo që më ndodh në jetën time, si politika, ashtu dhe puna si profesore, ku më preferoi zonja Sofia Todorova, atje kam punuar në Ministrinë e Arsimit, në sektorin e shkollës ose mes shkollave të mesme, shkollimin të mesëm, por Nikola Petrovi, profesor doktor, një pedagog i shquar, Macedonas, më ka ndihmuar në gjithë në të përmarje, në të gjitha fitimin e të gjitha titujve dhe thirrjeve universitare, kuptohet, deri në antare e senatit Universitetit Shën Kirili dhe Metodi, ku gjithashtu ishte një satisfakcion shumë i lartë për mu, një pozit, një funksion shumë i lartë për mu, por kuptohet në aspektin shkencor, në fushën e shkencës, dhe dëshira ime ndoshta e paralizuar, do të ngel që të isha akademike. Kjo do të më bënte shumë më të lumtur, por unë zgjodha postin e deputetes,
duke dashur që të jem afër qytetarëve, afër njerëzve, t'u ndihmoj atyre se i pash se janë shumë në nevojë për të qenë me politikat aktuale dhe unë sot drejt për drejt i komunikoj me ata dhe i përcjell informacionet atje ku është epiqendra, do të kisha thënë pika më e lartë e politikës. Zonja Gjylimsere Kasapi, faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe juve shumë. Të nderuar shikues, ne këtu i përmbyllim intervistat për këtë sezon. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në sezonin e ri.